Kjo hapësirë që ndodhet në oborrin e Çekukës në vitin 2018 ju dha në shfrytëzim ambasadës gjermane. Kjo e fundit po planifikon ndërtimin e një objekti të ri për nevojat e veta. Por ende pa nisur ndërtimi i saj, ambasada ka kërkuar edhe një pjesë të kësaj hapësire. Për këtë do të vendoset e premte në kuvendin komunal të Prishtinës. Kjo ka zgjuar reagime në mesin e banorve të kësaj zone. Dren Shahini thot se është kundër betonizimit të kësaj hapësire të gjelbër të Prishtinës. Po, reagimi më ka të bëj me një vendim të kuvendit komunal të vitit 2018, në dhjetor, kur pa diskutim publik, pa u trajtu fare në opinion asë në kuvend komunal, është propozu nga ekzekutivi i tanishëm, qeverisë i tanishme komunalit, që kjo pjesë këtu, kjo park me pisha dhe një hapsir tjetër për balë karshi rrugës Arbnare Asri Deari të ipet në shfrytëzim ambasadës Gjermane, si që thuhet në vendim për ndërtimin e ambasadës së re. Ky park këtu është po thuj se park qindra vjeqar, po pishat që janë bjelluna këtu janë 50-60 vjeqare. Është e vetme hapsirë e gjelbër publike që ka mbet. Shahini thot se nuk ka asgjë kundër ambasadës gjermane, por vetëm nuk do të donte që një park që frekuentohet nga tre lagje të mëdha të Prishtinës të shkatrohej. Unë e kuptoj mirë filli se është çështje e ndihshme, e kuptoj ndjesinë e popullit ton për shtetin gjerman, për krejt ndihmës që na është bërë, respektoj maksimalisht, po definitivisht të priten këto pisha, të asgjësohet ky park, të kthehet në çfarë do objekti tjetër ekologjik që mund të jetë ai, ose i gjelbruar, prapë nuk do të ke ndikimin që e ka kështu si që është ky park me këto pisha dhe me këtë gjelbrim si që tani në pranverë po shihet. Nën kryetari i komunës së Prishtinës, Selim Pacolli, ka treguar arsyen për dhënien në shfrytëzim të pjesës tjetër të tokës për ndërtimin e objektit të ambasadës. Kështu që në vitin 2018 në pjesën e dytë është nda parcela për ndërtimin e ambasadës gjermane në komunën e Prishtinës dhe si e tillë drejtoria për urbanizëm nuk e ka dhënë leje për qasjen në rrugën kryesore, që është bulevardi Vëllezërit Deharit. Dhe si e tillë faktikisht ne kemi dashur të bëjmë një alternativë, një zgjidhje dhe mbrana kësaj jave do të mbahet seanca tjetër e kuvendit komunal dhe aty do të votohet sigurisht dhënia e një parcele shtesë e cila mund të them që nuk i ka ndoshta një kvadratur shumë të vogël, vetëm sa për t'i ofruar qasje ambasadës në oborrin e tyre. Si pas Pacollit, për se cilin nga drujt që do të hiqen nga toka, do të mbilen tre të tjerë në afërsi. Në një përgjigje për mes telefonit, asambleistja e pavarur në kuvendin komunal të Prishtinës Nejta Bejta, ka thënë se do të përpiqet të mbrojë zërin e qytetarve gjatë votimit të premte në kuvendin komunal.